Ndryshe nga zonat e tjera të vendit, dimri për korçarët në mënyrë simbolike largohet ditën e fundit të shkurtit. Qytetarët e Korçës e kanë pritur ditën e parë të stinës së re, duke ndezur zjarre tradicionale të kësaj feste pagane, që nga shekujt vjen si dita e verës. Këtë herë festimet u organizuan nga bashkia, e cila kishte zgjedhur pazarin si pjesën më atraktive të qytetit. Zjarret e purifikimit, kapërcimi i të cilëve simbolizon largimin e së keqes, gjallëruan festën, e cila vjoj deri në mesnat. Shumë banor kaluan natën në shoqërinë e një gote vere të ngrohtë dhe zërin e serenatave në qytet. Dhe pse fest pagane një marsi në Korçë njihet si festa e besimtarve ortodoks, por në juglindje, dita e verës festohet në dy data, 1 dhe 14 mars, që është dhe dita zyrtare e kësaj feste.